Kthehemi në studio për të mësuar më shumë për kushtet atmosferike, jo vetëm për ditën e sotme dhe këtë javë, por edhe në vim. Unë në lidhje të drejtë për drejtë kam meteorologun Hakil Osmani nga Metoalp. Përshëndetje, faleminderit që jeni drejtë për së drejti për Ora News. Përshëndetje, faleminderit që po ftesën. Atëherë, zoti Osmani, sot shqiptarët do festojnë për ditën e verës, një ditë në fakt që i favorizoi edhe me temperatura, duket e ngrohtë. Mund të themi që zyrtarisht tashmë kemi përcjell periudhën e ftohtë të dimrit. Në fakt, momentalisht kemi temperatura të cilat janë tipike pranverore, dhe në 22 gradë Celsius pritet që maksimumet arrijnë të gjitha në ditën e sotme. Por, ditën e nesërme do të kemi një rënje të temperaturave të ajrit, të rënje, e cila do të bjojë për disa ditë duke bërë që vlerat minimale në qytetet e zonave malore të zbresin edhe në minus 1 apo minus 2 gradë Celsius gjatë ditës së premtes, ndërsa maksimumet do të zbresin edhe vlerave 16 apo 17 gradë Celsius për fat të mirë, duke filluar nga fundjava dhe në vijim do të kemi rritje të temperaturave të ajrit, duke rikthyer temperaturat tipike pranverore, duke bërë që vlerat e orëve të para të mëngjesit të kalojnë në vlera pozitive, pra të kemi në 2 apo 3 gradë Celsius në qytetet e zonave malore, ndërsa maksimume do të ngjiten sërish pra vlerave 20 gradë Celsius në ushtrinë perëndimore. Pra do të kemi një 2-3 ditë, duke filluar nga dita e nesërme, e cila do të sjellë rënje të temperaturave të ajrit. Do kemi rënje të temperaturave, por mund të përfshin këtu rreshtje të mundshme shiu? Në fakt, dita e sotme do të jetë dominimin e këtij limeve, kalimeve të paka të vranësirave. Orët e pasdites dhe mbrëmjes kryesisht do t'i bëjnë më të dukshme vranësirat të cilat do të jenë prezente përgjatë ditës së mërkurë, pra ditës së nesërme, do të jenë në të detura, do të kemi pasere do të pësojnë zhvillime, duke sjellë dhe rreshtje shiu në të gjithë territorin shqiptar. Her pasere, ditën e mërkurë do të jenë rreshtjet edhe në formën e rebesheve. Pritet që ndërsa në zonat e thella malore, kryesisht ato veri lindore, do të kemi rreshtje të pakta dëpore. Po ashtu, edhe mëngjesi i ditës së enjte do të jenë në ndikimin e vranësirave të shpeshta, të cilat do të sjellin mundësira për rreshtje të pakta shiu. Më të fokusuara rreshtje do të jenë në zonat jugore dhe pjesërisht ato qendrore. Por për fat të mirë, rreth orës 10-11 të ditës së enjte në mëngjes pritet që të kemi edhe përmirësim të kushteve të motit, përmirësim i cili do të vijojë edhe për gjatë fundjavës, do të kemi orë të gjata me diell, her pasere kalime të paka të vranësirave të cilat nuk do të sjellin në rreshtje. Një tjetër parametër i cili gjatë ditës së sotme do të jetë problematik, po të themi, është parametri i erës, pasi do të jetë me një shpejtësi edhe në 65 km/h në intervale të shkurtra kohore, në det të hapur do të jetë edhe më e fortë, duke sjellë kështu një det të trazuar. Pritet që dita e mërkurë të sjellë një dobësim të përkohshëm të parametrit të erës, por sërish ditën e enjte do të kemi një erë e cila do të jetë në drejtimin verior dhe do të jetë me shpejtësi 55 km/h. Po, kjo klimë me këto mëngjeset më të freskëta dhe me mbrëmjen po ashtu, ndërkohë që dreka kulmon pak me temperatura më të larta, po ashtu tha që mund të ketë rreshtje shiu, do vijojë kështu deri në fund të marsit dhe kur mund të kemi një kapërcim, le të themi, të gjithë këtyre temperaturave që do jetë më ngrohtë. Në fakt, duke filluar nga fundjava që vjen edhe java tjetër, pritet të paktën pothuajse gjithë java tjetër të jetë në dominimin e këtij limeve, orëve të gjata me diell në ushtrinë perëndimore, ndërsa në zonat malore vranësira të pakta të cilat nuk se do të gjenerojnë rreshtje, ndërsa për sa i përket temperaturave të ajrit, fundjava dhe java tjetër pritet të sjellin temperatura të cilat do të ngjiten në vlerë edhe 20 apo 21 gradë Celsius në qytetet bregdetare, ndërsa në qytetet e zonave të ulët, duke përfshirë edhe krye qytetit, do të luhatë nga vlera 18 deri në 20 gradë Celsius, pra do të kemi temperatura të larta, jo vetëm në orët e para, vetëm në orët e mesditës, po edhe në orët e para të mëngjesit do të kemi temperatura të ajrit në qytetet e zonave malore do të jenë rreth vlerave 3 apo 4 gradë Celsius, ndërsa në ushtrinë perëndimore do të luhatë nga 8 deri në 12 gradë Celsius. Pra është vetëm një 2-3 ditë që cili do të sjellë këtë rënje të temperaturave të ajrit, duke filluar nga mërkura dhe deri te premte, pasi është një masë e ftohtë e cila vjen nga veri i kontinentit evropian, po det rajonin e Ballkanit, duke sjellë rreshtje jo vetëm në territorin shqiptar, dhe rënje të temperaturave të ajrit, por edhe në rajonin në vendet e tjera të rajonit të Ballkanit, duke përfshirë Kosovën, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi, ku rreshtjet gjatë ditës së nesërme kryesisht ato të shiu do të jenë goxha prezente në Malin e Zi, ndërsa më të pakta në mesasi do të jenë në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut. Pritet që në këto dy republika, në Kosovë e Maqedoninë e Veriut, të kemi dhe rreshtje dëbore të cilat më të dukshme pritet të jenë në mbrëmjen e ditës së mërkurë, rreshtjet e dëborës, pasi do të kemi dhe rënje të temperaturave të ajrit, ku gjatë ditës së enjte pothuajse gjithë rajoni republika e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut do të jenë në vlera negative, duke bërë që rreshtjet e dëborës të jenë prezente në gjithë vendin, por
Për fatë mirë, edhe për vendet e rajonit, duke filluar nga dita e premte dhe fundjava, kryesisht do të kemi rritje të temperaturave të ajrit dhe një mot të qëndrueshëm. Në vendin ton, besoj që reshjet e duborës do të jenë të pakta, besoj vetëm në zonat më malore, nuk besoj që turistët mund gjejnë më duborë në këtë, në vendet paktën që i frekuentojnë në këtë stin, apo jo? Në fakt keni të drejtë, pasi reshjet e duborës do të jenë prezente gjatë këtij sistemi i cili është i përkohshëm, shumë i përkohshëm, shumë pak i përkohshëm në vendin ton, do të jenë të fokusuara kryesisht në veri lindje të teritorisë shqiptar, do t'i jenë nga të sira mbi 1.000 metra nga nivelli i detit, pritet rreshtet e paka të dobohës të zbresin gjatë mëngjesit të ditës së enjte, rreth vlerave rreth 500 apo 600 metra nga nivelli i detit, por që do t'i jenë sa sira shumë të paka. Për pritet të jetë një, duke qenë se është një episod që kalon shumë shpejt, edhe rreshtet e dobohës do t'i jenë shumë pak prezente, pasi temperaturat e ajit që do të rriten edhe gjatë fundjavës nuk do t'i favorizojnë që t'i jenë më prezente, pra do të shkrim, pasi do të kemi rritje të temperaturave të ajit, ku qytetet e zonave malore do të kalojnë në vlera pozitive. Dhe së fundmi, çfarë, me qënë se imi tashmë në pranverë, me njëherë Shqipëria ka shumë zhvilluar dhe temi edhe pjesën e verës me detet, si duhet përgatiten turistët për çfarë vere? Do t'jetë një vere nxehtë, do ketë temperatura shumë të larta dhe cilat nga muaj do t'jetë më të mirë për të frekuentuar ndoshta dhe plazhet? Në fakt, përsa i përket pranverës, pritet që t'jetë një pranverë tipike për klimën shqiptare, nuk pritet të kemi temperaturat të cilat kemi përjetuar pranverat e kaluara, me temperaturat që ka finisur që në maj, apo dhe në qershor me vlerë 28 apo 29 gradë Celsius, pritet të jetë një pranverë më shumë pranverave normale, dërsa vera, gjatë këtyre viteve, tendenca ka qenë që të jetë me temperatura mjaft të larta dhe me më shumë diell. Kështu që nuk përjashtohet që edhe kjo vetë ketë temperatura të larta sidomos në momentet që neve goditemi nga valët e të nxehtit që vijnë nga kontinenti afrikan dhe prekin jo vetëm territorin shqiptar, por gjithë Europën jugore. Ndërsa për ditën e nesërme dhe kësaj jave do t'ju sugjerojmë besoj të gjithë që të kenë një çadër me vete sepse mund priten rreshje. Në fakt, ditën e nesërme po duhet të jetë çadra me vete, pasi rreshtet e shiut do të jenë prezente për gjatë gjithë ditës. Kështu që duhet të jetë një çadër, është shumë e nevojshme ditën e nesërme, mëngjesi i ditës së ele të ketë rreshtje të pakta shiut, por për fat të mirë, duke filluar nga ora 10-11 e mëngjesit dhe në vim, do të kemi përmirësim të modit, kështu që nuk do të jetë më e nevojshme çadra të pakta për gjatë ditës së enjte, të premtes dhe fundjavës. Ndërsa sot do festojnë lirshëm në kushtet mira dhe të ngrota atmosferike, meqense dhe dita e verës gjithmonë 4 ditë festohet në ambientet e jashtme. Në fakt po, dita e sotme do të festohet me diell, do të kemi të, jo vetëm diell, por edhe temperatura të larta, të cilat janë tipike pranverore. E qartë. Unë ju falenderoj shumë zoti Osmani për këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe gjithë bisedën. Faleminderit. Faleminderit ju. Mirë, të nderuar shikues, ishim këtu në këtë komunikim me meteorologun Hakil Osmani për të marrë më tepër detaje padyshim për kushtet atmosferike, të cilat sot fatmirësisht ishin shumë të mira për të festuar ditën e verës, por nesër do të ketë pra rreshje shiu.